Qeveritë e Shqipërisë dhe Malit të Ziu bën bashkë në Podgoricë ku nënshkruan 11 marrëveshje, memorandume dhe plane veprimi. Ura e rembi lumin Buna me vlerë 20 milion dollar që do të ndërtohet si bashkëfinancimi ishte kryesorja. Projektin e zbatimit e kemi realizuar me fondet tona, tani me fondet përbashkëta do bëjmë edhe urën, se si që i thash dhe dritanit, këtu në Malzi keni rrogat më të larta dhe nuk shkon gjithja u paguaj Shqipëria dhe urën. Marrëdhëniet mes Shqipërisë dhe Malit të Zi cilësuan shëmbull dhe më shumë se fshinësore, por jo të gjitha vendet e rajonit kanë këtë nivel bashkëpunimi. Mesazhet direkte të Edi Ramës dhe Dritana Bazovicit shkuan për Albin Kurtin dhe Aleksandër Vučićin, që këtë të hënë ulën përballë në kërkim të marrëveshjes së normalizimit të marrëdhënieve. Sa i takon qeverisë Malit të Zi, a jam maksimalisht e përkrah dialogun mes Serbisë dhe Kosovës. Dhe mendojm se plani franko-gjerman ishte një plan i mirë, se duhen me pas normalizim në rajon. Tjetë një çështje e të dyja vendeve dhe të mos jetë nevoja që superfuqit t'i marrin përveshi sa herë që grinden në oborin mbas shkollës. Open Balkan i ndan liderat e Ballkanit që i bëri bashk procesi Berlinit. Takimi i radhës i nismës rajonale do të mbahet në muajin qershor në Malë të Zi, ndërsa mbledhja e procesit të nisur nga Angela Merkel në Vjeshtë në Shqipëri, ku pritet jeti pranishëm edhe kancelari gjerman. Nuk ka asnjë kundërshtim mes të dyjave, janë dy nisma plotësisht komplementare, të cilat kanë nevojë për njëra tjetrën. Rasti i dhunimit të profesorit Petraç Milo nga policët malazez në Kufi po ashtu zuri vend në pyetjet e gazetarëve. Abazovici kërkoi falje dhe theksoi ndëshkimin, ndërsa Rama flakën që sipas tij ndezën patriotët në Shqipëri. Këto janë rastet që mezi i presin për të ndezur flakën e nacionalizmit dhe për të kërkuar që të ndërpriten marrëdhëniet diplomatike me fshinjën e radhës. Kreu i qeverisë shqiptare vlerësoi faktin që kryeministri i Malit të Zi u përgjigj pyetjeve në shqip, ndërsa i vetë tha se flet vetëm gjuhën që i njeh rajonit. Mua vjen keq që nuk flas dot në gjuhën tuaj, kështu që unë po e përgjigjem shqip, në të vetmen gjuhë që i njeh këtij rajoni. Edhe pse moment më kulmor nuk munguan as batutat. Edhe unë të ndezur e kisha dritën, por ky djali e kishte gishtin më të ndjeshëm. Kokat e dy shqiponjave nga flamujt kombëtar që formonin një ur, ishte logoja e takimit të dy qeverive që përcilte mesazhin e bashkëpunimit.